Ka lakër që mund ta bëjmë me vaj ulliri dhe me udhra. Salc, po. Petat ti që Sara, i bëjmë vetë petat se kemi shumë brum, kemi shumë... Oke, s'po e marë. I bëjmë vetë. Ka oklai? Ka oklai? Na blej një oklai atere. Një seko se po thoni shumë gjërë në një dhe kohë. Speca, speca. Unë nuk i ato, speca, na i merë një kile, bile. Na merë i kile speca djekës, të i sarë. S'ka, po është në ekstra. Mashurka, 2 qese mashurka. Po i Sara, jetu më një, speca 1 kile të lutem djekës. Aq. Po kisha aty, a ke aty? Jo, jem prish kejt atu bashkë me Po s'marë më 1 kile, se përsa ko Meri gjys kile. Se duhem për gjdo semblo. Po nëse kuptoj. Po pra. Meri gjys kile, a bën? Bujar, e ham vetëm ti. Do hash gjysëm kile. Qysh mëre ham për e përdorëm për gjdo sen ata? Po nuk një mjafton për 4 gatime. Nuk futet e gjitha ajo. Asus... U kry, baqa dush. Po mirë tani. Mirë ma bone. Buk fikja e zona. Dhe në më glas, të lome është të lome. Jo, në të më glas.
psharrocën. Të shkojnë më, thash t'i sistemojnë më. Unë me atë timen e kam sistemu, në base ja këto ta prishin syri. Thash edhe për veten time, do më thënë të gjithë bashkë, të vim vetëm ta sistemojmë i qikë, sepse ajo dhoma ande e kishin goxhat sistemuar lezetshëm. Unë krevati në jetë nuk e sistemoj kur, sepse krevati duhet aeroset, nuk mund ta... Bas aerosjet, jo. Pash zotin mos na boni teori se i bëjmë vetë, se di me i bo, duhet me i bo. Jo, për qa? Për kravatet e për gjitha... S'po të bëj teori. Jo, i thëmë dhe arëmi që të doj aeroset, po deshe boj, po deshe... Jo, ma shumë se bravo, shumë bukur e ke. Do më thënë këshu sistemi malla ushtri, do më thënë... Jo, unë po them vetëm të duken estetikisht bukur, kaq. Mirë, okej. O si bëjmë se i kena bo për ti. A është okej. Apo ta Ore, regulloj unë dhe kisha je. dhe për vete, thash, hajde qojmë, vetëm t'i sistemojmë. Tash komente mrapa për 2 krevat. Po jo ke krevati, lënë se krevati është shumë personale dhe e di gjithë se cili, nuk... Sa është detyre kryefermerit në rrugë krevati, se duhet ta dim, ne e kam su nona baba, e kam dhe për ty, nuk është detyra jote. Skip se lodhesh. Se lodh me... Girl, I'm so lonely. Mos diqin me rrugë krevati dhe veta, kur mos diqin. As njoni. I have nobody. Follow my own. Burdo? Po, lëre, ma jep mua të lutem një sekundë sa të sistemoj Po e këtë. mbylla unë. Po pra, ma jep. Se do iki tani. Unë e ka maj shters këtë në cep. A jena t'izoluma? Po, dhe do ike. Shtuk të jergon e herë dhe maj me jergon. Son që? Unë e heq të ma vejnë pra. Dhe me ikte agaja? A ojë zarë. Po, Mi kishe këthyta po. për mu? I lejtu të zarfi? Jani. Janë i palë pantalona. Tjera ti majta, ta mi këthy. Që diskutoj pak edhe për ato se ka frikë të unë jashtë. Po. Pa ata s'ka, të duhet me nëru kajtat Po, makine. jo makinën. Pjesën, po, Pjesën. kush e di. Fermer, qëndrojmë brenda. Kush doli, ma. Dy paketa cigare, se në rast krizet, me dalë, a i ka për ndrim purosh. Ne të thartu trut, atë morim as morim gjys kile speca o gjys kile patate, kjo e ka menin se me ndru puro, kur qenë se nuk e pin. Se po ta pite, si Romiri, halal i qoftë. Puron e pin. A i merë cigare, thjesht... Ta shesh i gjoj që dhe ne na pijet në herë në i puro, ne jemi bëu kështu steril Po fare. pra atër me puro direkt, shmerë cigare. Po kushta je puro në? Po, ti blej nga të tha, si kush jasje, se Romiri merë nga gjepi vetë, nuk i rëndohet buxhetit. E di, po i bën exchange pastaj. Me qine bën exchange-in? Më duket me këtë djali nga Me Durrësi. Henrin? Ka dhe exchange. Ra, unë arrujt. Me pres tjetër, edhe unë morë 2-3 paketa sa duhet. Po fillon, bëjmë gjithë për ndrime e për gjona, përse as për ujë s'dalin legët, nesër. Tash ju duhet jeni duhanin qoftë se doni standard. Jo, nuk e lej duanin, Po pse mos s'ka ta martu lesh? me lon duanin. Kush e di të bë mirë. Po le ti ato qa more tepër, që Qa kishe ka qef me marë. I shtrydse limoni ka Shtrydse marrë. limoni, mos e pi. Qa them unë Mos ty? ta pi limonin? Po, mos ta pi cigaren. Vallaj, ty vetëm mirë të bë. E di që më bë mirë, se si e para që thu këtë gjo. I keni vejset shumë të shtrenjta, jo për gjë. Unë vejsin tim i shtrydse limoni 1500 lek vjetra e kam. Me gjitha të si doni.
Dakor, po fillum t'i përmenim njëri tjetrit e cigaren, ky kapitull është i qam me lot. Jam shumë kuriozi për çmimin e vejseve, sa shkon. Një çmim vejsi. U ka dhe vejse tjera me lek. Ua moj mami, ku shkon gjua, ku dhe më dhombi. Ua moj mami. Ua. Jam për shembull kam ves këto yllimer janë. Çdo muj aty. Qa boj nuk e di, po aty. Krem këshu, krem ashu, krem këshu. Vate shqip. S'na ka sjell krem psoriasis, nuk na ke sjell, unë e përdor atë për qef. To kefiret janë të dytë, të dy kefiret. Të mi, jo, pse do ti në Jo, kefir? po pys. Apo do që ti heqim? Njërë, po ti heqim se shumë tutë Po ti heqim, është e vërtet, ja tash i do ti heq. I qoj unë. Sa të vesh i palë streqe, se më duket, unë kam detyrë sot me la xhama. Detyrë më të çuditshme. Nuk ka. Po do ta provojmë. Ja shtetit siç janë ca burra që shkojnë lajnë xhama në për shtëpia, si puna e bojaxhive, i kam pa në film. Edhe Milan Kundera bile më duket se ka punu larës xhamash, se dhe në i dashuritje me arje xhamash, kur u kthy nga Evropa, se unë da me grun, është ai libri fantastik që është bë dhe film, ai u bë si çmend, se si pëlqeu filmi, po filmi ishte shumë i bukur. Duket se si është drita torturusa, nuk e di si e ka. Se tashin nga kanë ikë dhe trut. Edhe donte dashuri me gratë kur lante xhamat e shtëpiave, i binte për shkurt. Ashtu, se s'kishin ato me pagu në i herë, i fusnin një kështu amore, edhe ishte pagu larja e xhamave që... E kishte të lamen e xhamit me... Po, shkonte kështu, lante xhamat, paf. Si fusën e të lame? Po, se ishte shumë horë, pra ndaj iku gruja nga Evropa, i tha, ti e shumë horë, tha, e ky tha hik, tha, se roj pa ty, e pa që s'ronte do të pagru, normal do roda, ja i kishte gjithë gradacilet e New Yorkut me la. Jo, ishte, u këthëm vend vetë. Mirë, bi fjala, ku ishte në film në vetë. Qek është kjo, nuk e di se i kam harru edhe gjitha, këtu nuk kam më kujtes. Se ky Milan Kundera është shkrimtar shumë i madh, po, edhe horr ishte, se ishte nga këto burrat që dhe po s'bëri gjë, duan të burrën që bëjnë gjëra, dhe kështu i ka libra, gjithë mburrje seksuale, kështu e ka dhe Shakan. Që Shakaja bile është njëri që e ka futur në burg dhe kur del nga burgu, që kishte plan me kap gruan e këtij që e kishte futur në burg këtij detektivit. Bëri ç'bëri edhe e kapi gruan e këtij. Masanej kujtoi që me këtë e lau borxhin që i kishte bë ai detektivi që i kishte çu. Po ç'pun kishte detektivi se ç'a bonte gruaja vet. Me kështu mbyll libri kur e lexova se ma kishin thënë që është shkrimtar shumë i madh. Edhe është shkrimtar i madh. Po unë si rob që si kuptoj ca gjëra, deri në fund tash se kuptoj si e mori ky hakun duke shku me gruan e këtij. Nuk arrita kuptoj në fundit një akt dashurie qoftë me gruan e detektivit, qoftë edhe me rrena, prapë është një sevap, është një gjë e bukur. Ai mendoi që mori hak dhe ky koncept gjithmonë më ka çudit dhe vazhdon që më çudit. Dhe gjithë thonë burrat, qa libri e ke lexuar atë Shakaja. E kam lexuar, po s'më bë për qesh fare. Ku ishte Shakaja këtu? Që shkroi me gruan e detektivit që e futi në burg, nuk e di, më duket sikur i bori dhe i nder të dytë, përveç e hongri burgun, ja knaqi dhe gruan edhe nuk e di, unë domethënë këtë punën e patriarkalizmit seksual dhe seksualizmit patriarkal, unë nuk kam arrit ta kuptoj as edhe një herë. Po ky është antikapi im. Shumë mirë. Nice. Nice, a?